I vesh, po ju them dhe i herë, nuk disha gjo dhe thash vetëm kaq, po ma komentoni thash qe që i rop, kaqër. E herë më mrruni karin se s'kam shaj njeri. Ikni e kara se kam qenë spat në madh, unë kur pi madh i shi rop në pi dhe rri që ditën me gllok të dera të rujt. Në njoni kush po kalot ja fus i plum, më kar, po ik mos më qa karin. Kar muti. Dhe me thënë, me gllok, me gogla, jo gllok të vërtet, se gllok të vërtet s'kemi byth ne ta mbajmë. Po nga ato me ato goglat, ko, të bëjmë si njësha. Ik, më në hak karin shumë. Mi e bërë meme. Po pra, kaq kam thënë, bish. Gjë tjetër s'kam thënë unë. Vetëm le gjallë, se të puthun, të puthun durt. Shke, qa më dini mu, më dini në i legen, mu, ore, shumë keni nelversu mua, më keni bë sikur jam në i legen unë. O, rrot kari, nuk jam unë legen që rrifem rrugëve, dhe më kishin qi goj mu me ko. E di që do më bënin mu, po t'isha kaq i letë sa shmenoni ju, o rrota kari. Nuk jam aq i lehtë mu me mrraf kujt i do kari, si ja qi rëp në pjell deri në 7 breza ja qi motrën në pjell, ja mys edhe kushërinin e gjashtë, o kara. Nuk jam unë aq i lehtë me mrraf mu mileti siç menoni ju, ore. O kara. Mu mund të vinë i motër qi, mund të më gjuj me në i pagesë, mund të bëj në i gjok shumë me më gjujt me vesh me në i pagesë, po më gjujtë si pidh ropsha me më gjujt në i plum. Po prap do t'ju qi motrat dhe me plum angoj ju qi rëp në pjell. Nuk është se ka në një ndryshim. Vetëm po më gjytet me një pagesë, e kështu me më gjytet njënë, po ja qi motrën pjell më 8 breza nuk e lejmër, ja qi motrën. Ore s'ka faj kushurini vet, ore ja qi rob dhe kushurinit vet. Kat ket. Kush është ai pjell motra që më gju mu, ore? Ju qifsha rob. Kush? Më gju ka mu kushe? Më gju kush po i kam ranë hake në ilet, gjujnë e të qinë, rëpët e të fusin dhe në dhe. O me më gjujt në i pjell motrën, hallet mija, në punë të mija, ala s'ka lejt, ala s'ka edhe ja qi motrën kushdo qoftë, me më gjujt në njoni mu, pa i bo asi gjo, pa i pas borxh asile, me më gjujt në njoni nuk ma kari iq, nën e motër. Kari i rëpte motra, i them kua burgu, hapu qifsha motrën, hapu qifsha rëpt, hapu. Hapu të qifsha motrën. Hapu, e keni ngju në njerë si i thojnë hapu? Hapu se të qiva rop në pjell, edhe jo të thush, jo jam i penduar, jo jam i varikardhuar. S'ka hiq, ja u kam qi motrën dhe ja u qi rop dhe po t'i shof, edhe në botë tjetër të ja u qi motrën. More vesh, nuk jam nga këta që më rref kush kot mu. Në vinë më rrafin mu të më zhburnoj mu njëri. A kupton ose të më bëj mu. Unë i herë e kam harë, e kam harë nga gangsterra, nga burra, edhe pa ta bë veten edhe shumë mirë ma kanë bë. Unë nuk jam as i fort, as në një gangster, a kupton, nuk mahem për gangsterën, në shok. Unë jam me bë një live, me bë një gallaç, po me mrraf kush me rëp shtëpi e kot, më vdek që unë i kurrë nuk ja fal. Rëp të motra, dhe mrapa 20 vjetëve, kur të më jepet mu mundësia, rëp t'ja shkërdhej, rëp në pidh, qa t'i kap mër, ore nuk pyes ish mër, jo nona, jo baba, jo pidhi motrës, kush do t'jetë në ta. S'ka hiq mëshirë mu. Hiq, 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 unë ju kam thënë që unë s'kam mëshirë. A kupton? Po unë nuk, a ti po, mirë vllai ti mos ta mush menin. Po adem rrifti mu edhe shif. Do me provu. Unë nuk shaj njeri, as nuk gacmoj njeri. Edhe kujt i kena ranë qafi, kena thënë më fal. Na i bo Allah, e kena ul hunën. Kena thënë shoku jena gabim, më fal o vllas. Jam gabim, ma bo Allah dhe bona atë gabim, më fal. A kupton? Edhe një që është shumë tamam, a kupton të fal. Kurse në një që nuk ashtu nuk të fal. A kupton? Kur bën gabim të vogël flasim, se kur bën gabim të madh nuk e la dot. Do hu ke punë me e la. Edhe kështu është historia. A jena dhijas? Jo vlla, jam në Kinë. I kokar se si jeti, a jena dhijas? Jeti nga ata që dëm... Ai që do me të bë dëm, nuk vjet komento këtu. Po i ka vllai se s'jam, ik se ke ngatru adresë, bish, ik me në një vend tjetër kapur. Apo më lëre atë mu të haj dhe këtë vit ri. Flasim vitin tjetër. Ik. Ik o bish. Ik se s'jena ne i këty rangu, dhe as me vra rob, as me pre, as me gjujt, as me bo. Nena rangu shojmë hallet tona. Arrim këtu, bëjmë një gallat, bëjmë një gjë me qesh, bëjmë një lojë, bëjmë një gjë, nuk jena ne rangu as me vra, as me pre o bish, janë tjerë njerëz ata që merren me këtë punë. Ne jena rangu TikTokut, bëjmë një gallat, bëjmë një gjë, bëjmë një lojë shitu karin pill. Aman, me na rraf kush, me na zhburnu kush pa i pas baka si ide. Edhe një legen, edhe leprin i qifsha ro, po të shkosh ta gasmosh, do të qerë. Kështu që edhe puna ime, edhe puna e shumë e shumë njerëzve që shohin punën e veta. Rrim shtu, bëjmë një lek, vari karin, marrim i 30. Oh, puna me telefon. Karin pill. Komentet stop. Thot, po okej, po ma kari mos më shkruajtën 5 veta, serb, serb. Ja do shkruajnë 2 ditë, 3 ditë, do harrojnë. Ja u njofim trunin. Harrojnë shpejt, a. Harrojnë shpejt. S'ki merak. S'ki merak. E disa shpejt harrojnë. Harrojnë, në burr. Puna është shumë i bënë njëri që s'harro. A këta harrojnë shpejt. O halli let. O halli let. O çuna, po s'ma thirret pak atë më mërë. Si ka mundësi nuk është më laja. Ha? Po të vi këtu te live im dritare, më dha. Ku është ai, më dha? Çojani pak live-in tim, më dha. Çojani pak live-in tim këtij të vlla. O çuna, çojani pak live-in tim. Pritja çojnë. Ajrush Avdia, o çuna, çojani pak live-in. S'është. Po si ka mundësi nuk është, vlla. Mbulo komentet, po lemi vlla të shkruajnë çfarë dush. Edhe juve mediat që keni shkrujt për këtë çunin e xhajës tim, valla. Çuni xhajës time ka vlla atë që ka vdek mër ju qifsha rob në pjellë që shkruni gjona pa lidhje kot me o pjella motre. Po ka dal e vërteta ju qifsha rob si është. E di. Gjithë shteti, gjithë policia, o pjella motre që që shkruni gjona me me shpik mër ju qifsha rob në pjellë. Vesh me shpikër, vesh me shpik o shpiksa. O shpiksa, po ka dalë e vërteta mër ju qifsha motrën pjesë e kena pas, e ka pas vllajin e vet atë, o pjella motra. O njerëz, o pjellë ropsha, po nuk po flas për këtë temë, po do flas për këtë temë kur të, kur të dali e vërteta tamam, do, do dal do flas. Nuk do flas tani. Po kur të zbardhet komplet, se për punë 2-3 ditësh maron punë komplet. Çuni xhajës tim ka dalë as ka lidhje fare ka pas vlla atë mër ju shkërllefsha rob në pjellë që na ngjisni damka mër ju qifsha rracën. Për ka gjetë, po ç'a thonë, o, ka dalë direkt çuni xhajës e ka gjetë policia, çdo gjë, o burrë, se s'nxjerr njeri ashtu, ashtu. Po janë pjella motra. Po kush të nxjerr, sot sot të nxjerrin për verifikim të majnë tetor. Po ka dalë vlla, kupton, ka dalë po shpikin këta pjellë motra me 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 me, me janë motër shima. Shyqyr Zotit është u zbardh. Të marrin qaftar, të qinonën. Kot gënjejnë, mashtrusa, i shpiksa, të fusin bela, ju që keni asmëri runi nga mediat o njerëz që ju fusin belar, janë pjilla motra. Këta i bëjnë intrigat. Ju fusin që të hani kokat me njëri tjetër. Sta i duan njerëzit, ta i vrasin njerëzit, mediat, mashtrimet. O, qa qia, rob, qa nuk... E saktë, po me rob shpije vllai vetëm kujt i ka ra halli e dire. Më vdek motra se në tjetër thojnë ça bë, ça thot ky. A, a, a kupton, vetëm kujt i ka ra halli e di o vllai, vetëm kush është në hall o vllai, që ka hall e vetëm ai, vetëm ata e din. Se njerëz tjerë se din thojnë rre ky. Kërko falje, kërkova pra falje 100 herë, ça ça me thënë më tani. I thash, nuk nuk e dija, më shkrujt në koment Xhesi, Xhesi, thash qa qirov Xhesi, ka qërë thash, se e bëtë sikur ça thash, sikur vrava në njonin e i qifsha motrën pjesë, sikur ça bëra, se thash, më shkrujt në koment Xhesi, Xhesi, thash, a është qa qirov Xhesi, kaq, dhe u bë nami, Sikur ça thashë që jam motrën. Nuk shuar e thash, s'dija gjë, ma shkrujtën emrin. Thash ajo që që rob. Ne që që rob dhe kemi bo si me thanë Mirdita i qifsha rob. Si ka mundësi s'po e gjej dot këtë, më dhe. A?